Pas një takimi në komunën e Gjilanit me kryetarin Lutfi Haziri, kryeministri Ramush Haradinaj tha se qeveria dhe komunat duhet të bashkëveprojnë për zhvillimin ekonomik. Është lajmë i mirë pra zhvillimi rrethin pjantit, janë edhe disa tjera lajme të mira pa që ka neqë, për këjtë temat që lidhen me zhvillimin ekonomik, po ashtu të bashkëveprojnë niveli nacional edhe niveli komunal. I pari i Gjilanit Lutfi Haziri tha se qeveria dhe komunat janë në komunikim të rregullt në zgjidhjen e problemeve me të cilat përballen qytetarët. Duke zgjidhur probleme siç është impianti i Ujërave Xheza, jemi komuna e parë përfituese tash e pasqyrum edhe në buxhet nga ana e qeverisë në kredin e Bankës Evropiane për Zhvillim. Po ashtu edhe dy rrugë, Gjilan Prishtinë, Gjilan Llokot, është investim i Bankës Evropiane që në fond kredi e qeveria jep komunës pa kurfar obligimi. Shefi i qeverisë dhe ekipi i tij vizituan disa biznese në komunën e Gjilanit. Ndalesa e parë ishte në kompaninë Frutomania, ku është pritur nga pronari Arment Malazogu. Kjo na tregon neve që qeveria është e përkushtuar edhe kujdeset për prodhimet bujqësore dhe për industrinë e përpunimit të produkteve bujqësore. Në këto vitet e fundit kemi pas jo qasje të duhur ndaj bujqësisë për shkak të ministrisë që kemi të minoriteteve. Vërtet jemi në një kompani që, pra po them edhe një herë, në kompanit më të suksesshme në Kosovë, pra në pemtari, ku po them më e suksesshme edhe për faktin që ka numrin më të madh të rrojve, pra të pemve, si përfaqen po ashtu, që është po ashtu me rëndësi, është kompani prodhuese, pra nuk e shet produktin si lëndë parë, po e përpunon. Më pas, kryeministri Haradinaj vizitoi fabriken e prodhimit të mishit të pulave dhe vezeve Konsoni, ku nga pronari Agim Sahiti është njoftuar për sfidat që ka ky sektor, por edhe për mundësinë e ofrimit të përkrahjes së qeverisë. Duke pas një kontrol më të fortë dhe vështërsohet edhe importi, po funi-funit se kontrollohet atëherë në jenë bindës se së mundet më në kanë kuru bashkë kaqë letë, për shkak që Brazili është shumë largë, transporti është i shtrejt. Kjo kompani që është e vërtit e Kosovës, kam rritash me përfshi të regun e Kosovës, pra edhe në zona tjera me hapë pikat e plasivit madhët vetë, mujmë e thonë që është një produkt i shnosh. Në kuadër të vizitave, kryeministri Haradinaj undal edhe në fabriken e lëngjeve fluidi dhe të vajt Floil. Taksa si taks ka ndiku dhe ka bu një efekt të vetin, që ka ndoshta më ndoj se kjo taks dhe shodasht edhe më herët të implementuar. Kështu që për këtë kohë të taksës të implementuar, kemi një gritje të prodhimit. Kjo është një kompanive që e ka fitu besimin e konsumatorve në plot produkte, për në langët, pijet jo alkoholike. Mirë pa jo që është diçka vërtit premtuese, pra është vaj ushqimor, Floil. Kryeministri Ramush Haradinaj vizitën në Gjilan e ka përmbyllur në fabriken e përpunimit të mishit Kalabria, ku është pritur nga pronari i kësaj fabrike Gjelal Selimi, i cili e falenderoj kryeministrin Haradinaj për mbështetjen që po i bën bizneseve vendore.